e shtëpije nis tani. Përshëndetje, mirë se erdhët, nga do që po na ndiqni. E shumë faleminderit që keni zgjedhur të qëndroni me ne edhe këtë paradite. Miq të besnik veçanërisht tani më aty në televizionin tan, siç e nisin ditën, aty qëndrojnë dhe kanë dëshirën për të qenë me ne për rreth 2 orë transmetim, jo pak, kalojmë bashk. Ju ftoj të qëndroni dhe të shohim bashkë më njëherë përmbajtjen se çfarë do të kemi për ditën e sotme. Duke nisur nga recetat, receta e parë që do të sjell sot zonja Vjollca do të jetë shumë e pëlqyeshme nga të gjithë, mish pule me pilaf dhe perime, por sigurisht me ndihmën edhe të pajisjeve tona. Receta e dytë, qumështor. Vazhdojmë me bisedat. Një teke ginger, pija mrekullibërse për trupin tuaj. Shkurtimisht do ta shihni se sa e mirë është kjo pije dhe si duhet ta konsumoni. Ju të cilët nuk keni një shtrese në shtëpi, shumë mirë mund ta bëni ginger shotsin me anë të një sita ose të një nape. Hidhni të gjithë përbërësit në një blender, rishtoni pak ujë dhe më pas sikulloni me anë të napës ose me anë të sitës dhe do ju dali kjo përbërja këtu. Marrëdhëniet intime në menopauzë do të jetë tema kryesore e ditës së sotme, në të cilën në fakt ju ftoj të jeni aktiv edhe ju, sepse do t'ju mirëpresim me telefonatat tuaja. Do të jetë mjeku ginekolog doktor Shkëlqimi, ai që do të jetë këtu në studio me ne. Patjetër një mik i programit dhe shumë i kërkuar nga të gjithë ju, ndaj dhe është pjesë e të ftuarve tanë e listës, le të themi, të atyre që nuk duhet të mungojnë në shije shtëpie për të marrë këshilla. Në rastin konkret për jetën intime të grave, po pa tjetër në çiftë, nuk ka si tjetë ndryshe, një temë e tillë, veçanërisht pra gjatë menopauzës. Kështu që ju dua, zonja dhe zotrinj, aktiv në telefon në pjesën e temës kryesore dhe pjesën e fundit. Tani do të shkojmë tek zonja Vjollca, nisim me njëherë me recetat. Pilaf kështu me pulën, shumë mirë. Op direkte grirë se në funksion. Mund të hasë, mund të kërcesh dhe Napoleonin, po mund të dëgjosh dhe ti në atë. Do bëjmë një pilaf me pulë dhe me perime. Mund kemi copa pulë, po me kockë. Jo, gjoks pulë. Dhe unë kam dhirë këtu tiga, tenxhere dhe një lëdë prapë. Tani, si do veproja unë për ta bërë në rrugën time, tradicionalisht, si që bëjë në shtëpi. Në këtë të nxeren, do t'hidhja vetëm 2 lugë vaj oliri, dhe do ka urdisja mishin deri sa të merte një ngjyrë të verdhë. Më pas, do të shtoja ujin dhe dalia mishin që të zjente. Me ka pak për 25 deri në 30 minuta. Po dhe 20 minuta, s'ka problem se unë përjetësisht këtë lloj recete e përfundoj në Në furë. Duke patur një lëdë të pro, e hapim. Nuk do të hedhim 2 lugë, po do të hedhim 4 lugë, për arsye se të gjitha do t'i ka urdisim atje. Ta hedhim tani? Hedhim 2 lugë vaj ullire, po. 4, se thash 2. 4, po, ja. Atëherë, 1, 2, 3 me syë, dhe 1 këtu. Ja, bëj 4 këshu. Dhe shumë bukur. I vendosim. Unë kisha kofsha, e di një stilin tim, që unë i marë pula, edhe i ndaj 2 pula, bëj 4 shpatula, përdor një shpatula, pastaj e kam thënë dhe stërthën 100 herë, dhe vazhdoj ta them për ndonjë që ka filluar për të partë në ndjekje. Sa të zemrohet njëri, thot ti më nxore mua shpatullën aty kofshën, sot kemi për të ngrënë vetëm kofshën. Në njësër shpatula, i bje rada dhe qafës edhe krave. Gjitha me ratë. Gjitha me ratë. Po, bësha ka, ato zakonisht i bëjë sufë.
Unë e vura sote start tani me qënë se do bëjmë një kaordisje bashkë. Bravo. Duke filluar e sa të të cingëroj një qik, urdra, do më dimosh? Po, zënja Vilca. Apo ke pun tjerë? Me këtë të ndimoj shumë kolaj. Pa. Tani, të kjo tigani tjetër, unë do filluar të kaordisja dy lukë ke kjo, dy ose tre, për hatrin tuaj dy, për hatrin tim tre, do kaordisja qepën në kubik sa më të vegjën, që e realizoj vetëm në përmjet grirë se s'kem vutë, urdra. Të marrë edhe kapakun, se më duke. Ma ishtë të shqasin nga duart, morte. Ja, vasha vasha t'ja gjesh anën edhe të të njëmoj unë. Ja. Ja, pra. S'kam dhe emocione, se këto janë bërë kështu të mija të një. Për pak e gjenë anën. Maroj. Dhe u bërë, dhe shohë dhe me gjithë mund këtu. Dhe u bë qepa ruzë fare. Tani, sa të fillojnë të cingëroj mishi, do të hedhë qepën në tenxhere. Ashtu. Dhe do t'i ka urdis sote të dyja së bashku. Do të hedhë dhe karotën, që është një nga përbërësit që zjenë qikë më të fortë. Do të shplaj orizin dhe njëra pas tjetërës do t'i hedhë duke në intervale kohën në 2-3 minuta. Jo shumë gjatë. Jo shumë gjatë. Në fund do të hedhë bizelet, pak kryp, mund të hedhim dhe, mund mos hedhim kryp fare, edhe hedhim një dado magi. Nëse do t'i boja në tenxhere, edhe njerë do filloja këtu qepën, karotat, orizin, do t'a ka urdisja mirë, do hidhja dhe bizelit, do filloja me lëngun e mishit, raporti ju e dini, nëse do të përfundon të këtu, do ishte raporti 1:2. Një oriz dhe dy lëng pule. Ndërsa ndryshon këtë nxerja, nuk do të hedhim 1:2, po të hedhim 1:1. Në regull. Se do të lëshojnë edhe... Ajo, mbetet gjitha aty. Por, këto orizin, me që unë kam zgjedhur një oriz jasmina, është si basmati, po i aromatizuar, dhe shkon shumë me pule, do të shplaj pak. Super. Ja, të pamë dhe nga Exxoni. Jo, Exxoni ose merë në duhet. Pikërisht me atë do të gatuaj. Me gjitha të ne do të shojmë së bashku recetën. Me shkrim nëse doni që të shononi përbërësit që do t'ju duhen në total. Atëherë kemi një gotë oriz, dy gota lëng pule, 600 gram mish pule, pra rreth 4-5 racione, një qep mesatare, dy karota mesatare, një filxhan çaj bizele, krip piper të zi dhe vaj ulliri. Këtu ka nisur, le të themi, kjo skuqja e lehtë e pulës. Në fakt, e mira është që unë ta lëviz këtu, zonja Vilca, që ta shohim edhe nga kamera lartë. Ja, ku jemi. Që edhe teleshikuesit ta kem pamjen sa më të qartë. Pra, për këtë moment, pra për këtë skuqjen e lehtë, ta ti lëviz pak, unë kam shtypur sote start. Shkruhet sote, e keni një nga butonet, dhe start. Dhe thjesht pra e skuqë. Pasaj, dhe kjo nuk ka minuta, jo. Për arsye se e merë minutazhin në momentin që ne du t'i vendosim kapakun. Në drejt. Tani, hedhim qepën. Juve, kur ju kam thënë, unë fillon plazhi, ndoshta më njëri nga ju ka qënë keptisë, dhe i sa tikim në plazh, por të nxeret kam filluar të marim të gjitha to që do të gatuaj në plazh. Po. Për syve se e mbarëm të detyrimin që kemi këtu, i vendosim kapakun dhe e bëm vetë punën kjo, ndalon vetë. Ne jemi të marë rezët e djelit. Noho, në bregdet atje, shioni atë kafe në mëgjesit. Edhe drekën e gjeni gati kur shkoni në shtëpi. Sigurisht. Kjo është ideja e kësaj pajisje fantastike, që është pra LD-Proja, ajo që ne do të përdorim sot, që kushton vetëm 100.000 lekë të vjetra, nëse telefononi në 069-944-2425. Po, gjithashtu, ta them edhe këtë zonja Vjolta, se është shumë interesant që do të kene dhe LD-Maxi në dispozicion të gjithë ata që po në ndjekin, nëse e keni blerë tani më LD-Pron, apo keni në plan të blini, mereni dhe LD-Maxin kapakun e pjekjes. Pra nuk përdorni këtë kapakun e parë, këtë, për pjekje, por përdorni këtë, dhe është fantastik.
do gatuani me këtë do knasheni. Do me thonë, ne mund të bëjmë orizin poshtë dhe sipër i thekim këto kofshat e pulës. Pjek për bukuria ty, e programon tek pjesa e pulës edhe jenë regullë. Ishte gjyshja i me gjallë, do thoshe, qërë nuk bëm frëngu? Bëm pra, që tjetojmë nere hatë, të jemi sa më mirë në përdit shmërin tonë, të mos ta mundoj fare procesi i gatimit. Pa aroma, ruajtje në vlerave brënda sigurisht, sepse nuk dalin edhe aromat e vlerat të shqyëse të saj, nuk kumbasin, gatuat në kohë të shkurtër, jeni në regull. Edhe më karotat. Dhe? A, dhe për çmimin e lëdëmaksit se mos ngatrohen teleshikuesit, është vetëm 50.000 lek kapaku i pjekjes. 50.000 lek të vjetra. Ja, sa e mirë do bëhet kjo. Po pse mos bëhet e mirë kjo? Trazo Katerina. Ha, pra trazo njëra, trazo tjetra. Po shaqojnë ty, e zbukurojnë dhe kopshat. Edhe bërë ato, të shishme. Thoshte një studim, zonja Vjollca, që në rast se shëndosheni, fajin e ka shoqëria. Ha, do më thënë unë, pas kam shoqëri të keqe. Diçka nuk shkon. Kjo ishte. Që unë s'kam kohë të pikë kafe me asë njëri të gjallë. Atë thoshte artikullit faktën, që në rast se keni një shoqëri që ju thot, hajde, hajde, i kimajmë në një gjëtë ëmbël tani, ose hajde, i kimajmë në një gjëtë mirë, ata e kanë fajn. Shoqëria ime. Të ti, pak, me ke kemë bledhë, tha, ka toleranca. Edhe origi. Mish pule me pilaf dhe perime, kështu e kërkoni edhe në YouTube. Dhe ky shkret ha dimër e verë. Dimër e verë, vërtet. Ka një shije më të pula, dimër e verë, karotat po ashtu, bizelet shqyqyre, kemi marrë vesh që nuk e humbim vlerat ushqimore në verë që kemi të freskët apo, po dhe në dimër të frigoriferit për 6 muaj absolutisht, jo. Dhe kjo recetë çuditërisht hahet dhe shijohet dhe në verë dhe në dimër. Në fakt, kjo do dhe një salat, edhe pse është me këto perime, qep, bizele dhe karota, me një salat që të lëngshme, jo me kështu të gjelbër, të ketë domate, të ketë repat kuqe, të ketë kastravec, të ketë një tuf majdanoz brënda, limon, të tjetër, qep të kuqe, edhe pak vaj ulliri, në tavolin edhe këtë pilafin dhe... Thua, bëjnë vjollë që sa drejtë ke. Ka të drejtë gjithmonë, me të drejtën, për këto kombinimet që bënë edhe për recetat që sjellë. Vetëm këto nuk të kundrështon do të njëri. Ja, dhe bizelet ushtuan. Tani, do të hedhim, ne do të hedhim ujtën zetë. Nëse do kishim zjerë pulën, do hidhnim lëmbun e pulës. Kur themi lëmbë pulë, kemi zjerë pulën, dietë se nga e marri. Dhe do të përdorim magi, që do t'i japi një shi absolutisht mrekullueshme. Por, tashmë ambisat e dinë të gjitha ato që përdorin dhe nuk është nevojë t'ja u themi ne, që çdo bustin për 500 ml ujë e ka sasinë e kripës aty brenda. Me këtë gotë e kemi matur, apo të marrë një tjetër? Jo, e kam matur me atë filxhanin, më merr një filxhan të kuqe. Nga ata me ngjyra? Po. Mirë. Shumë mirë, që të bëjmë matjen njësoj. Do e thënë edhe ishte i magi, e? Po, do t'i edhe një magi, sepse mishit si kam hedhur absolutisht, apo që të shko ka me fustanin këtë filxhani, dhe këtë fustani shumë i bukur. Faleminderit. Gjithë bukurin e ka këshu në profil. Këtë nga e shohë. Këtë nga e shohë. Kjo është pule, pule. E të marim dhe një tjetër. Këtu. Pra, nëse unë kam hedhur një filxhan oris, do të hedhë vetëm një filxhan, lëngë, pule ose ujë në rastin konkret. Për arsye se jemi ke tenxhere LDPR që të gjithë avujt mbeten këtu brënda. Në një tenxhere të zakonshme, raporti është 1:2. Ta hapim edhe magin. Edhe pak piper, thërmoja një qik. Dhe do të mbylli Katerina... Do t'i api gradacion, ja ta këthejmi qikë të pulin që ka orizën këshu nga sipër. E
Ja, me pak fjalë, në pak minuta ju e bëni këtë drek. Super shpejt dhe shishëm. Dhe magjin e fërmojmë tani. Rreth e qartë dorë. A, shumë bukur. I vendosim dhe kapaku. Po, dhe ti shpjegoj dhe teleshikuesve si do ta gradojmë. Nuk është se ka shumë punë, sepse e ka automatik orizin. Ashtu si shumë në fakt nga funksionet që ka kjo pajisje. I gradon Katerina se do thonë ndonjëri, si gradove njërë me zonja Vjollca? Po, unë po. Po duhet ta kthej këtë përpara, duhet të ndroj syzet, ti vë tre gjys se këta janë dy gjys, edhe ata mundi të shohin syzet. Në shtëpi kështu e bëj, kështu që s'kemi të bëjmë. E bëj unë çketi, ja. Ja, ta vendosim. E rëndësishme është ta fiksoni mirë, pra ja, të dëgjoni atë zhurmën që bën, tingullin që bën, dhe ja për një moment cancel me qënë se ishte sote. Dhe ja, ku e kemi rice orizin. Rice, start. E merë automatikisht pra minutajin e nevojshëm për të gatuar orizin. Ju rifeksoj se LD Pro është një çmim fantastik ndërkohë tek Interesante Albania, vetëm 100.000 lek të vjetra. Nëse doni që ta porosisni, merrni që tani telefonin edhe shtypni 069-944-2425 dhe bëni porosin tuaj duke dhënë të dhënat dhe ju vjen me njëherë LD Pro-ja në shtëpi. Në rast se doni që të merrni LD Max, që duhet ta merrni, është 50.000 lek të vjetra. Dhe është kapaku që do t'ju ndihmoj që të pishni shpejt dhe shishëm produkte nga më të ndryshmet, ushqime dhe receta që ju do të përcaktoni. Vjen në një version më të ri, se sa një LD Max që ne kemi prezentuar më përpara, sepse e keni një pjesë të llojeve të ushqimit, le të themi fikse, mjafton të vendosni për shembull në rastin e mishit pulës, të vendosni mishin e pulës dhe nuk do ju duhet ta përcaktoni ju minutazhin dhe temperaturën, sepse e merë në mënyra automatike. Nxitoni, ose mund të porosisi dhe në Interesante Albania, në Instagram, edhe do të kënaqeni, sepse do të gatuani shishëm, shëndetshëm, në pak kohë, pa u shqetësuar fare për gatimin, për drekën e familjes, pa u shqetësuar nëse do të përfundoni apo jo në kohë dhe duhet të nxitoni të shkoni në punë, sepse ja, e vendosët, e mori komandën, ikni, fiket vetë. Mirë, do të shkojmë në publicitet tani. Do të bëjmë një shkëputje të vogël dhe kur të kthehemi do të bënim qumështor. Do bëjmë një qumështor tradicional. Kemi thënë që qumështorat mund t'i numërojmë jo me gishtat e njerëz dorë, po të fillojmë edhe me dorën tjetër. Me peta, pa peta, qumështor çam, qumështor nga jugu. Kjo është e Shqipërisë mesme. Dhe provojeni një herë. Bëjeni qumështorin, futeni mbasi të bjerë temperaturën në frigorifer, të ftohet e më pas e ndani, ndaç në rombe ndaç në 4 orë, copat që do të shërbeni, por ju siguroj që do duket sikur po hani një kasat, jo në ngrirje, në freskë. Në rregull. Mirë atëherë. Shkojmë në publicitet, kur të kthehemi ta shohim këtë recetë mos e largoni. Do sillim pafund, sepse janë ëmbëlsira të lehta dhe ëmbëlsira që i përgjigjen dhe verës të gjitha këto që janë me krem. Nuk është ëmbëlsira që më ke kërkuar ti, atë do të sill një version po po mendohem mirë. Kemi po. Kemi dhe sa nuk ka përfunduar sezoni. Mirë, publicitet. Takohemi pas pak. Më zënë Vjollca, të e bësh qumështorin. Do t'a bëj se s'bën, se zë t'a bëj. Do t'a bësh qumështorin e mirë. Një nga ëmbëlsirat më të thjeshta. Ajde, fillojmë. 5 kokra vez. Ato të nxerën që kësha nxerë unë për nxerë pullën. Do t'a nxerim tani dhe do t'a vëm të gjithë këtë masën kremoze që do të bëj unë këtu. Por vezët zgjidhinit freskëta, e shikoni juve. Se mos marrë ndo njërën mësysh, nuk duhet flasun asë njëherë për para. Kohë e se ndryshe, që ku bëjt gjoko ndo njërë. Ja, shumë. Ne dim ku i marrin vezët. Tani, i rajnë vezët me shumë fare pak krip, sa të në kapin këto dy duar. Mjafton. Ja, sa të në kapin këto dy gishtat, se kam dur të lagurë. Kaq, e bëm veprimin.
rajnë vezët. Samir do ishte t'i kisha rrahur me rasën, se ka më tepër fuqi. Po mirë, ashtu. Edhe ma bën shumë më mirë. Pra aq kohë sa e kemi, e vëmë në punë. Unë po të ndihmoj vetëm me prizët. Pra aq kohë sa e kemi. Po pra, në kuptimin e kemi. Kemi ndihmën, pse mos ta bëjmë? Po ta kemi gjithmonë. Ne shkruajmë kemi pajisjet. Edhe i përdorim. Ja. Si e shtojmë? E dam këtu se bën pis. Oh, pra kemi vezët e plota dhe shumë fare pak krip. Tani do të fillojmë hedhim sheqerin dhe do t'i trazojmë së bashku deri sa, shiko sa është niveli vezëve, deri sa sheqeri të shkri dhe niveli vezëve nuk do t'jetë më këtu, po do t'jetë qikë më këtu. Lexojmë përbërësit ndërkohë, çfarë na duhet për recetën e dytë shumështor. Përbërësit janë 5 vezë, 5 lug gjelle sheqer, 50 gram gjall, 1 maj lugë krip, 3 lug gjelle miell dhe 1 litër qumësht. Keni dhe miellin Ola për çdo përdorim në ekran nga Atlas, pasion për cilësi dhe vërtet. Vërtet kështu është, nuk e kanë kot sloganin, pasion për cilësi, sepse cilësin e ka fantastike dhe i ofrojnë konsumatorit shqiptar një produkt të sigurt dhe që vërtet bën punë për çdo recetë të mundshme. Na del me sukses çdo gjë edhe këtu në studio. Filxhan kafe gjallë, filxhan kafe matja është në gjendje të lëngshme, të shkrirë. Nuk do t'i duhet t'jetë shumë i nxehtë, i ftohtë ose i vakur. Hedhim pak qumësht. Tani marim në një tas. Hedhim 3 lugë miell. Tha miell Ola, që është një miell universal i pranueshëm për të gjithë llojet e recetave. Mos harrojmë edhe Bion, paketimin e gjelbër. Në fakt vetëm Ola e ka një paketim të tillë, një version të tillë. Ja ku e keni, organik, shumë cilësor, patjetër, nuk ka si të jetë ndryshe. Është një produkt i ri dhe unë ju propozoj që ta provoni në familje tuaja. Ka koma këtu. Pra e shton të kë vezët, o? Po. Dhe në basi ti të razoj mirë, do marrë të nxeren. Përfundoj më duket. Ka që ishte. Shtypim cancel, nxjerrim avullin, kujdes një vilca. Më vetëm t'i numëronim në përbërësit, t'i hodhëm, i trazuam dhe 2 minuta, 3 minuta, ajo mbaroj. E shprajmë që këtë të nxerën, që mos jetë të thatë, mos në ngjisi. Shumë mirë. Interesant ishte një artikull i cili tregonte se në fakt ka pyetje që mund të bëjmë në rast se ndihemi në siklet. Njerëz që ndoshta nuk e kemi takuar shpesh, më të dera parë dhe... Kishte pyetje nga më të ndryshmet, për shembull për veshjen, për telefonin, për aplikacionet të ndryshme që ju merrni në telefon, ku keni jetuar më përpara, por mua më bëri përshtypje një nga format, një nga pyetjet për të hequr sikletin mes dy njerëzve dhe ishte, o, sa të rapet lezetshme, ku i ke marrë? Do të thënë, të jetë kjo një nga pyetjet që të heqë sikletin, mua do më fuste në siklet. Po pres dhe dikush për të rapet, do më kap të stresi pastaj, do thaja, po që pun këti me këtë gjë, do më thënë, nga i pe, si. Do më bezdis të shumë. Nëzora, këte javullin, po, këte e nëzirim. E lëmë të nëzirë javullin. Po bezdisë sepse është e shprejë që hasme që kënë nga këmbët. Oh. Po. Po që kuptimi mund të këtë thell, thell, thell? Se di, kështu thonë që hasme të shenë nga këmbët. E kulojmë. Për të parë nëse vejza apo mjeli është situr si shduhet, ja.
A ti pysim teleshikuesit me telefon? Qa kuptimi ka kjo? Pse mos i pysësh? Hajde. A e hapim telefonin, si thoni. Qfar kuptimi ka kjo shprejhje? Hasmi të shen nga këmbët. Një interpretim do doja. I ke këpusë reja, po. Për këpusë të tua, jo, duhet jetë diçka. Shohim. Po prapë që duhet të ati që nuk të ka qefë se sa të shtrejnë e ke këpucët, apo që të bën logari. E, pra të bën logari në kuletës, sa ke, sa s'ke, sa fiton, e, mund tjetë dhe kjo. Logari në kuletës, ta bëjmë për ditë ke rjeta që hynë e del nga shpia, ose ke plerat, nëse ti dërt plerat do të që ushesh, nëse s'dërt plerat do të që nuk ushesh. E, një gjë që nuk shkon. Kam një telefonata, e ta presim, për shëndetje. Mirë se erdhe. Nuk e dëgjoj. E presim edhe pak. Okej, s'ka gjë telefonata, a do të thonë numri i telefonit që ndron në ekran. Kush dëshiron? Bashkohet. E dëgjoj një z në kufër. Përshëndetje. Mirë se erdhe, na dëgjoj vetëm nga telefoni, jo nga televizori. Si je? Mirë si jeni. Mirë. Unë të bani, e? Faleminderit. Si ke emrin? Unë jam Dhurata nga Tirana. Dhurata e dashur. Tani, do ma shpjegosh pak të shprehje, sa unë nuk e kuptova. Po. Hasmi, shikon nga këmbë, sepse, a i që ka zhiti, shikon nga këmbë, se gjithmonë a i që është më lërë nga hasmi, a tjetë ngellet blokë, pasaj. Kuptove? Se kuptove këtë në fund, a i që është më lartë? A i që është më lartë, e ka zilija të që është, a i që është. E kuptove, se hasmi nuk ka se si tjetë në lartësin të ndë, paka shumë, kjo është ideja. Sigurisht. Më pëlqen. Edhe kjo, se nuk të shkonë në sy, nuk i reziston do të shikimit, nuk është i sinqert me ty. Edhe e urë kokën që nga kam. Bravo. Të përshëndesim, faleminderit shumë që na morë dhe na e shpjegove pak dhe në fakt qëndron shumë. Siç është ajo që Dhurata. Do të marrësh vesh nëse të gënjen dikush? Ëh. Shikoj drejtën sy. Drejtën sy. Pam. Për shkak të ke zakon që të shikon drejtën sy kur flet. Dhe nëse ti flet e mban sy tjetër ku, në radhë parë nuk e respektuar veten, nuk je në sinkron me mendimin, me zemrën, me sinqeritetin, me shumë gjëra të tjera. Ta presim dhe një telefonatë. Po, zonja, e spigoj, shumë mirë. E kam edhe një këshu që them ta presim. Përshëndetje. A duar një ardhura, ja. Si dhe një herë më falë. Dhe, zonja, gjota, e da për një jetë anë, ma e fakturës. Nuk e kuptova, nuk e të gjoj. Së të gjoj. Zonja Vjolca. A, zonja Vjolca, thotë, ka dhe më përgjigje. E da për një jetë anë. Shumë. A i që të do, të shikon të si, a i që nuk të do, shikon në këmër. Po, është vërtet. I ke të dyja kuta i të frishme, në rita si dhe kuta si të A manë si nuk në ndajen ama e këto raset, populli do mesen gjithmonë e ka një shpjegim, më pëlqen shumë që e ka një shprejhje, po më vjen ke që në ahy në punë gjithmonë një shprejhje që mund të thënë këtu e shumë vite për parë. Jo, ta, jo, Aha, po po, e kuptova. Ne shemi në njërë, s'ka kaluar njërë jetën, pa ka... Faleminderit shumë, faleminderit. Faleminderit. Edhe ju të ndëruar. Ju përshëndesim, faleminderit që në ndishni. Ta hapun këtë tani ndërkohë që ti zemë vëllë ca bënë, që më shtorin. Edha shenjën vejta, shi si është bërë kokër. Ta marro një pjatë tani që ta servirim. Mund ta marrë, Katerina. Ja, ta marrë një pjatë. Tani këtu do të atrazojmë këtë deri sa të filloj të trashet. Po ju të valoj. Nuk duhet të valoj, vetëm sa dora jonë të rëndohet. A, kemi kodin, qi? Dhe me një herë do të transferojmë në një tepsi të lyër me pak gjallë. Dhe në furën temperaturën 180 gradë. Do të marim dhe një të verdh veze që të më sili mu Katerina. Do të arrahim. Dhe do të lyëm me kujdes që gjithë si përfaqen. Ajo do karamelizohet, do të marrë një ngjyrë kështu karamel të errët. E më pas do ta nxjerrim, ky është një proces që zgjat pak, por ne nuk do rim pa e transmetuar këtë recetë brez pas brezi, sepse është një recetë me shumë pak shpenzime, me shumë shije. Dhe në stinën e verës këto ëmbëlsirat me krem, këto pastat e ftohta,
që të them, janë shumë të qishme. Dhe kjo bëhet tamam si një kasat. Thash jo në ngrirje, në basit tjetë në temperaturë në ambientit të psia, kështu si që është, e nëzë frigoriferi, mund të keni në i kuti djate këtu si për, e lini, e mbulojmë qikë, sigurisht, dhe në basdite, me kafe, pa kafe, me kakao, pa kakao, në qëfar të dëshëroni ju, shkon shumë. Zënë Vilca, e bëra mirë këta? Ti e ke për shkëllqyshën, bënë gjithë keqe ti. Ova, ja, ja. Asë njerë. Vedëm hezë një cifëll dërë në përta. E, po tani, gjithë dhe në qëllona shumë. Uht, lajmë pak duart. Sa po ka filluar të rëndohet dora? Dhe më thënë të marri një trajt salse. Avash, avash, do bëhet krem, do filloj të bëhet gati si afërsisht si pure, do të alargojmë. Pa i dhëmë, thash, dhe të lutem një lukët, apo i kam këtu. Një lukë? Yes. Në regullë. Ndërkot, dëshiron që ta vendosën këto në pjatë? Po si të duash, po jo me këtë lukë, merat lukën. Jo, atë e bërra thjeshtë për të kontroluar. Ja, shiko, që filloj kremi, edhe pak. Atëherë, na duhet një pjatë, një lukë, më falni, po marrë një nga këto. Dhe ta shërbej. E ulim pak temperaturën. Është bërë tani gati si në afërsisht si një budingë. Nga pak dhe, hezë duke në kushë pjot. Pak këtu këtë vërë në mesë dhe jemi në regu. Ta vë në mesë, të vërë në anë. Së mirë në anë, lërë. Në pa e vë në anë, sësë. Mirë në anë, si duash, po. Me atë kapsin mund t'japësh drejtimin e duhur. O, zënja Vjolta. Shumë, mjaftushëm. E ke për shkërqyshëm, a e do fshije, qalë, e ke pëse të sikletosës. Këtu stresa. Tani kjo bë fix, se mbajta mëndjen ke Katerina. Ja. E di, e di, kështu e ish për shëndroj. Ish për shëndroj, ka që bërë. Me lafe. Ja, paka shumë, mire ka përë. Ja, ku e ke e gëzon për një pjan të fundit. Ja, e gëzon. Dhe kështu prapo ju kujtoj numërin e telefonit se ku ju mund të porosisni, ndërkohë që zonja Vjolca shton të verdhën e vezës tek qumështori. Sa bukur e edhe një ngjyrë shumë të bukur. Prit sa ngjyrë bukur do bëhet kë. Interesant, bukur. Dhe provojni këto receta, dhe njërë tjetër recetën e qumështori. Jo, s'ka problem, momo, kur t'piqet kjo do dali më bukur. Që kemë e gëzon, ajo është piktur. E gëzon. Êshtë të këshu. Do për foto, dhe kur të pishet. Rembrandi. Abstrakcionizëm. Ju lutem, jepni pak recetën që ti në mëjtë le shikuesit me përgatitje. Përgatitje në kësaj recete. 5 vez, 5 lukë gjele sheqer, 50 gram gjalp, 1 maj lukë krip, 3 lukë gjele mjel, dhe 1 litër qumësht. Me të gjithë këta përbërës, pra ju do të bëni qumështorin si që soli në këtë version që soli sot zonja Vjolca dhe sa po e vendosi në kurë. Se më shtohet fura, mere këtu tani. Temperatura i 180 grad, pashkuar ke 200, edhe do të një dalëm 30 minuta, prit, 37 është këtu, ja, 35 minuta. E u vendosë. Se i përket LDPRO-s, ju e patë pra recetën e parë, ju asollëm me LDPRO-n, pra shko sa ju këshillojmë herë pasere dhe që ta bënit tuajnë. Naturisht, nëse nuk e keni këtë tenxhere, mjafton që të përdorni ato që keni ju të thjeshtat në shtëpinë tuaj, ju a dha edhe sqarimin zonja Vjolca gjatë pjesës së parë. Por, këshilla vjon të jetë e njëjtë, telefononi në 069-944-2425, sepse ja zonja Vjolca po e teston tani. Pilafi kokrë, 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 nuk është qarë pilafi, kokra e pilafit, sepse... Djalim në shpi, nëse ty të shpërten kokre e pilafit, nuk ta. O, ka që këteka, zë një Vjolca? Jo, së shteka, e do të zjerë, po pak aldend. O, jo, lafë. Jo, lafë. Shumë mirë. Dhe, nëse do të merë një
LD Max, që është kapaku i pjekjes, mos harroni, është 50.000 lekë të vjetra, nëse do të merrni vetëm LD Pro është 100.000 lekë të vjetra. Kaq kisha. Dhe tani do iki. Do iki zonja Vjollca. Dhe bashkë mirëpafshim nesër në të njëjtën orë, suksese. Faleminderit. Dhe unë i paralajmërova të gjithë që i dua aktiv sot edhe me telefonin. Me telefonin. Ne do flasim dhe do hapemi dhe do themi për tëra funksionet normale të njeriut. Dhe të eliminojmë të gjitha ato që janë perversione dhe janë të dëmshme. Absolutisht, ne nuk flasim në atë gjuhë dhe në atë sens. Ne jemi në një bisedë shkencore këtu. Edhe këtë gocën e kritikova pakun se në 5 sekonda bëri 2. Qa bëri? Bëri pil 2 cigare. A, po. Dhe unë duhet që ti... A, mund të largohem? Ja. Dhe unë i thash që ti në asë në e duhet... Po, mirë, ja themit pak të një ashtë emisioni, jo tani në publicitet. Po, ja, ashtë të një, pëse po në të gjënë atë? Po, pëse nuk e diti doktorë që ne jemi në transmitim? Po, me ispë të... Eç më ka gjithë. Nuk e kam su doktori akoma, po mjë o doktori. Je iftuar i që vjerë më shpeshka të gjithë. Akoma se kem suar që jemi në transmitim? Ka shpet më ka gjithë, se natyral e mirë. Ka shpet më knaqë. Natyrë. Në natyrë nuk ka, natyra është kësorja. Do të pyes pas pak, edhe për të gjithë këtë vitalitet që ke, po kur të kthehemi? Kur të kthehemi, se do flasim për një pjesë shumë interesante. Unë tani vitalitetin në shoqëri me njerëzit e çfaq ke seksi. Nërsa ka dhe të tjera gjera, po. Unë ju them për shembull, 7 ditë seks edhe je vital gjithkohon. 7 ditë e javës. Po, po unë po pyesja për juve. Dhe unë aty brënda ja. Ah, okej, më falë, në regullë. Në regullë, ndjesë, doktor. Nuk më shkojmë mundja. Më falë, doktor. Unë temë të shkojmë në publicitet, tani. Ku që dhe faqet? Publicitet, ako edhe pas pak. Dhe vijojmë tani me një ide shumë të bukur që na e ka sjell Amantia nga Gjermania, e njohur si Amis Recipes, edhe në Instagram, me receta shumë të shëndetshme. Madje të tilla që mund t'ju ndihmojnë në përditshmëri për rregullimin e aparatit tretës, për uljen e tension, për rregullimin e tensionit, sheqerit në gjakë, gjitha me radhë. Është një nga pijet e veçanta që ajo ka përgatitur. Do ta ndjekim më një herë. Shikojeni se mund t'ju bëj shumë punë. Përshëndetje nga unë Amantia, tema për sot është shumë e veçantë. Bëhet fjalë për ginger shot. Së pari do flasim për benefitet e tij dhe së dyti se si mund ta përgatisim në shtëpi shumë tjerë. Gingeri ofron atribute mbreslance shëndetësore. Ai krenohet nga vetilet e tij antiinflamatore dhe një shumëllojshmëri antioksidantësh të cilat e mbrojnë trupin nga radikalet e lira. Gjithashtu forcon imunitetin në tërësi, por kryesisht e personat që vuajnë nga artriti reumatoid, sëmundjet inflamatore të zorëve dhe asma. Nuk duhet të lëmë pa përmendur dhe reduktimin e presionit të gjakut. Kështu që të gjithë ju që vuani nga hipertensioni, duhet ta priorizoni pak gingerin në ditën tuaj. Gingeri gjithashtu është ideal për reduktimin e veshës, duke ulur ndjenjën e urinës dhe duke bërë një shkrirje më të shpejtë të yndyrnave në trup. Gjithashtu ai prodhon acetetin e duhur në stomak, duke bërë një lëvizhmëri më të shpejtë të ushqimit në stomak. Gjithashtu është ideal në rast se keni të përzierra. Nuk duhet të lëmë pa përmendur dhe luftimin e infeksioneve intestinale, personat që kanë probleme me tretjet, ngërçet e zorëve, gjithashtu dhe fryrjet e barkut.
Për tre sasi shots na duhen 80 gram ginger, 2 kastravec dhe 1 limon. Të gjitha këto të qëruara dhe më pas i kalojmë në një shtrydhëse. I servirim në gota të vogla 30 ml dhe e konsumojmë këtë sasi 30 deri në 40 minuta para vaktit të drekës. Edhe ju të cilët nuk keni një shtrydhëse në shtëpi, shumë mirë mund ta bëni ginger shotsin me anë të një sita ose të një nape. Hidhni të gjithë përvërsit në një blender, rishtoni pak ujë dhe më pas sikulloni me anë të napës ose me anë të sitës dhe do ju dali kjo përbërja këtu. Shumë bukur. Kjo ishte receta, kjo ishte ideja e ditës nga Ami me të gjitha të mirat që sjell gingeri. Doktor, shumë shpejt, ka një gjë, një ushqim që ti e klasifikon të gjërat që duhet konsumuar se zonë? Shumë shkurt, atëre unë duhet të them, në tër planetin tonë, çdo 7 minuta dhe 10 minuta vdes një njeri nga kolesteroli. Kolesteroli është i vetmi që nuk të lejon të shkosh në moshën që të ka dhënë Zoti, të ka caktuar Zoti. Dhe në vite 70, kolesteroli ka qenë epiqendra. Sot është e domosdoshme të eliminohen tëmblat. Sheqeri është i hidhur dhe smundjet më të rënda që vinë sot, vinë nga mbërsirat. Mbërsirat e përpunuara, dhjamrat dhe ushqimi shumë i mishit kuq. Janë tre faktorë kryesorë. Dhe sot tregohesh i kujdesshëm domosdoshmë. Dërsa unë vetë do të rekomendoj këtë gjë. Të përdoret në mënyrë masive veza, është ushqim kompleks, në mëngjes është e përkryer, çdo njeri që ecën duhet të hajë dy vezë në mëngjes, një mollë jeshile të madhe dhe me vrap në punë. Pastaj, dy herë në javë fasule, thjerza, bishtaja dhe të gjitha zarzavatet me ngjyrë, mosha e shkuar të marrin ngjyrën e jeshile, sepse ka klorofil dhe klorofili jetën, dhe të rinë të marrin të ngjyrat e kuqe dhe ngjyrat e verdha, të cilat janë ke zarzavatet. Kjo është ideja, të përdoret fileto e pulës shumë dhe të përdoret vaj ullirit dhe asnjë lloj yndyre tjetër. Mirë, këshillat bukura, si gjithmonë nga doktori. Por pas pak do të flasim për një temë krejtësisht tjetër, në fakt do ndalemi tek marrëdhëniet intime në menopauzë. Do ta sqarojmë të gjithë këtë bashkë me doktorin dhe ju pres me telefonatat tuaja në vijim. Vijoni që ndroni me ne, bëjmë pakës publicitet, takohemi për pak minuta. Rikthehemi, jemi me doktor Shkëlqimin për të folur për temën marrëdhëniet intime në menopauzë. Do të ndalemi në fakt në një aspekt jetik, jetësor dhe që doktori edhe në hyrje në fakt tha është aq e rëndësishme për jetën sa do t'ishte e përditshme për të. Kështu që do ndalemi në fakt tek një periudhë e cila ndikon jo vetëm tek gruaja, por edhe tek bashkëshorti i saj. Kështu që do ta nisim fillimisht me ndryshimet që ndodhin në trupin e gruas, saktësisht pra në zonën, në vaginë, në zonën intime, le të themi në organet gjinitale. Po, shumë e vërtet, është pyetje shumë interesante. Ne dikur kemi folur edhe një herë për sindromin genital urinar. Tani unë do të flasim për këtë punë dhe unë do t'ju them këtë gjë. Menopauza, ne kemi thënë edhe një herë në kaluar, menopauza nuk është smundje. Menopauza është një fazë biologjike e cila kalon në gjithë gratë e planetit. Dhe kjo menopauzë, për të kuptuar në esencë, është një ndryshim hormonal, një ndryshim thelbësor, e cili vjen në mënyrë graduale, dhe në fillim është perimenopauza që është gati 4-5 vjetë, dhe pasaj vjen në menopauza. Ajo që duhet më kuptoni është kjo. Te gratë, në sistemin e riprodhimit ekzistojnë disa hormone shumë të rëndësishme që janë estrogenet dhe progesteroni. Këto bëjnë atë riprodhimin që bëjnë lindje. Me ardhjen e menopauzës në moshën rreth 50 vjeç, kur gratë akoma janë të bukura, kur gratë akoma janë aktive, kur gratë akoma janë të veshur bukur dhe janë në jetën sociale për private shumë aktive, tingëllon menopauza. Dhe kjo menopauzë vjen fillimisht me atë që thamë perimenopauzë dhe me avancimin mbas disa vjetësh në menopauzë. Çdo të thotë, hormonet estrogen, të cilët kanë disa qendra që quhen receptor do të thotë thithës i hormonit. Këto receptor janë në vagin, këto janë në uterus, këto janë në vulv,
këto janë dhe në uretër, në kanalin e urinës. Dhe kur ky estrogen largohet nga trupi, ikën, në moshën 25 vjeç, 35, hormoni është ke gjendra tiroide. Në moshën 68, 70 vjeç, hormoni vjen ke syri këmbës, do më dhe ikën nga trupi. Dhe duke u lëmënuar estrogeni, ky është kryesori, fakti kryesor, ndodhin ndryshime fizike, kimike, biologike, qelizore, në organet ku janë këto receptorë. Me gjithë përpjeket që bëhet, mosha relativisht bën që estrogeni të zhduket. Dhe këto sjellin, përpasoj, për shembull, në vagin, vagina humbet acidin hialuronik, vagina humbet indilidhor, vagina humbet palat dhe shëndetin e vet normal, bëhet me hollë, bëhet me ngushtë, bëhet më e thatë dhe bëhet më delikate dhe mukoza e saj bëhet e skuqur, e irrituar dhe ndryshon mikrobioma. Ç'është mikrobioma? Kemi fol, mikrobioma është janë laktobacilet. Jesh mikrobioma intestinale dhe mikrobioma vaginale. Ne po flasim për vaginën. Vagina është një organ shumë i rëndësishëm i cili e mban shëndetin e vet në jetën aktive seksuale normale me pH-in e vet. Kur estrogeni bie, ky pH prishet, bëhet acid dhe fillojnë menjëherë mikrobet, fillojnë infeksionet që i kemi brenda trupit. Dhe në një vizitë mjekësore ginekologjike, shikon një vulvë, ja dje kam parë një rast të tillë, një grua që merri mbas 13 vjetësh, 13 vjet kishte me menopauzë, pa cikël, 13 vjet kishte pa u vizituar asnjëherë te mjeku. Dhe pse erdhi? Erdhi sepse kishte një inkontinencë të urinës. Sa lëviste, i shpëton të urina, rrith të urina. Dhe unë aty pash, një vulvë të skuqur, gati të irrituar, të mbyllur dhe të thatë. Dhe nuk futesh spekulumi për ta parë, a që ngushështë. Dhe këto japin një dhimbje, japin një djegje dhe japin atë që quajmë ne në mjekësi dispareunia. Dispareunia do të dhimbje gjatë marrëdhënieve. Marrëdhëniet bëhen të parehatshme, bëhen të dhimbshme, të padurushme dhe fillon ajo që quhet ndarja. Dhe mosha e grave në këtë 62 vjeç, 63 vjeç e quajnë vetëm plak, e para është tabuja që nuk vizitohet nga turpi, e dyta ndahet nga bashkëshorti dhe nuk mund të bëj marrëdhënie dhe nuk kërkon ditë. I ulet dhe dëshira seksuale ndërkohë? Ulet, e para është ulja e dëshirës seksuale, domethënë në të gjitha gratë ekziston kjo. Edhe ke burrat, dhe burrat kanë andropauzë. Nëse ke gruaja, ulet dëshira dhe interesi seksit, sepse kjo ka të bëj me estrogenet. Estrogeni e mban vitalitetin e femrës, mban gjoksin, mban vithet, mban dëshirën seksuale dhe vitalitetin seksual. Pastaj këto varen nga kushtet e tjera, por po themi fiziologikisht, në këtë gjendje, kur estrogeni, ne e vëmë diagnozën duke bërë një dozim të gjakut. Pra, ullit estrogeni, kjo është faktari. Fakti kërësor, estrogenet dhe estradioli, ullja hormoneve të febrore, sjellë ndryshime të këta receptor të cilët janë mësuar për të pasur estrogeni. Po, por ne e përmirësojmë do të nga anë atjetër nëse marim estrogeni? Sigurisht që po, sigurisht që po. Dhe në vitet 70, edhe më tepër, 2002-2002, ka qenë mjekimi zvëndësus hormonal. Dërsa unë sot përdor me sukses hormonet ose mjekimi jo hormonal, sepse mjekimet hormonale janë pak të dyshimta dhe mund të shkojnë drejt e kancer i gjirit. Kështu që sot, ajo që ka shumë rëndësi është që gratë duhet të marrin informacion dhe duhet të vizitohen. Dhe duhet të shkojnë ke ginekologu. Se nuk është vetëm, kjo është një piesë. Kjo që po diskutojmë ne. Gjitha pasojave, po, ne kemi trajtuar rrethas që të jetë sa më shumë. Kjo është vetëm ana vaginale, ose që quhet genitourinari. Është tharja e vaginës, është dispareunia, është pamundësia e seksit, është ulja e seksit, ulja e interesit seksit, por ka momente tjera, është urinimi, është inkontinenca. Po, që ne kemi trajtuar në fundit, gjitha pasojat e menopauzës. Pastaj menopauza ka tre fenomene të rëndësishme. I pari është kanceri
qafës mitrës, e dytë është osteoporoza dhe e tretë është sistemi kardiovaskular. Po, pasojat kanë qenë të gjitha të numëruara në program që të gjithë teleshikuesit të jenë her pas here të t'ju aseksojnë, duke marrë informacion të veprojnë, aktivizohen. Në menopauzë. Mbetemi te kjo, tek tema sot. Tani si ta kthejmë jetën intime, marrëdhënien intime me bashkëshortin edhe një herë aty ku duhet të jetë. Pra t'jen prapë me atë dëshirën. Kjo është themelore dhe kjo është pika kryesore në cilën ne do insistojmë që këto gra të mos vuajnë, të mos jenë për të vuajtur. E para është kërkesa për të shkuar për të bërë një ekzaminim ginekologjik tek ginekologu. Dhe ai me siguri që nëpërmjet pyetjeve dhe vizitës vaginale ginekologjike do përcaktoj diagnozën dhe do vendose diagnozën e menopauzës e cila vjet vetëm në raport me mjekun specialist. Dhe do të krijohen të gjitha mundësitë dhe janë të gjitha mundësitë që gjendja të përmirësohet, që gjendja të mbari vitalitetin, që të rregullohet pH-i vaginës, që të rregullohet dëshira seksuale, që të krijohet mundësia që marrëdhëniet të bëhen të lira dhe po insistoj me forcë që marrëdhëniet e seksit në këtë moshë dhe në këtë rast po diskutojmë, janë më efikase se të gjitha mjekimet që japim neve kremrat dhe medikamentet nga goja. Sepse marrëdhëniet vaginale dhe ndërhyrja ose penetrimi në këtë mosh i penisit brenda vaginës në këtë mosh bën që në mënyrën mekanike të krijohen enët e gjakut, të rritet qarkullimi i gjakut dhe të rilindi një vaginë e shëndetshme, të mos ketë më thatësi, sepse të gjitha këto krijohen nga qarkullimi i gjakut. Ajo do marri bioestrogen bimor dhe në anën tjetër të kultivohet me shumë kujdes dhe marrëdhëniet janë epiqendra kryesore dhe mjekimi kryesor që përdoret në këtë çift. Përveç grua, sepse ju ndalet tek gruaja, pra aspekti i përmirësimit të gjendjes në këtë mosh, pra nëse ka aktivitet seksual, ka efekte të tjera në trup në rast se ata vijojnë të jenë aktiv seksualisht gjatë kësaj moshe? Gjithçka shkon për mirë, gjithçka shkon për mirë. Faktisht ky, gratë bien më shpejt në drejtimin e gjendjes seksuale dhe të uljes, sepse ulen hormonet. Ulen hormonet, dhe është e lidhur me hormonet. Në menopauzë, bie hormoni dhe krijohet kjo gjendje. Ke meshkujt është pak më ndryshe. Meshkujt e ruajnë akoma aktivitetin seksual për një kohë më të gjatë. Edhe meshkujt ka një periudhë të tillë që është i lidhur direkt me testosteronin, pra hormonin maskullor. Kur testosteroni bie, në këtë bosh që jam unë për shembull, bie dhe interesi pak a shumë për seksin, dhe meshkujt kanë atë që quajmë ne çrregullimi i ereksionit. Pra nuk kanë humbasin dëshirën dhe nuk kanë mundësin për të kryer. Mund të kryer. Ndërsa, femrat zakonisht këtë e kanë më përpara. Dhe avantazhi është që marrëdhëniet mund të ruhen në qoftë se femrat e kanë gjendje normale, nuk kanë dhimbje, nuk kanë shqetësim. Nuk kanë shqetësim. Që të themi intimitet në çift, çfarë do të thotë konkretisht? Shumë pyetje, shumë pyetje bukur. Tashi, intimiteti është një ndjenjë shpirtërore, është një marrëdhënie e ngushtë e shpirtit, ku ti e fut tjetrin në sektorin privat tëndin. Dhe marrëdhënia intimiteti në një çift nuk shikohet vetëm në seks. Seksi është një anë, kuptohet që është intimitet. Por marrëdhënia intime ka dhe njerëzit që ke një miqësi shumë të ngushtë, që ke një miqësi shumë të afërt, që ke njerëz që ke një miqësi të ngushtë dhe që flet në mënyrë intime. Unë desha të bëj një përkufizim të lehtë të intimitetit. Intimiteti është që taftosh tjetrin në territorin tënd, por në të njëjtën kohë ta ndjesh veten të papushtuar dhe të painfektuar. Dhe partnerin dhe partneren t'i japish kulmin e lumturisë. Ky është intimiteti. Shpjegim më të bukur
Dhe ka një gjë, intimiteti është i lidhur me shpirtin. Shumica e njerëzve që jetojnë jashtë janë të kërcyzuar me problemet sociale. Gjë që nuk ndodh në intimitet. Shpeshherë në këto probleme sociale ku janë të kryqëzuar njerëzit, lind interesi, lind materializmi. Këto janë të huaja për intimitetin. Intimiteti është një vlerë dhe në një marrëdhënie në një çift, që është përgjigja juaj, nuk do të thotë ti jesh çift dhe ti jesh i ndarë nga vetmia, po do të thotë ti jesh i zhytur totalisht intimitet. Doktor, do vazhdojmë pak me pyetje disi më kam përshtypjen më informuese edhe për një marrëdhënie të shëndetshme në çift. Për këtë intimitet që ne po flasim, për këtë marrëdhënie që të jetë me të gjitha efektet pozitive për të dyja palët, jo vetëm për mashkullin dhe për femrën, dua t'ju pyes pak. Për fillimisht orgazmën dhe ndryshimin që ka orgazma vaginale nga ajo klitoriale dhe më pas do doja t'ju pyesja për rolin e masturbimit. Patjetër që këto janë disi pyetje po, shumë të mira. Ngacmuese dhe pikante ndoshta dhe tek teleshikuesit mund të vinë sikur pse u bën kaq shumë. To janë pyetje objektive, to janë pyetje të natyrës, to janë pyetje që i ka vënë Zoti dhe këto pyetje ne do t'i shpjegojmë hapur që të heqim tabu të njerëzve. Eksakt. Pra doja thjesht ta japja këtë sqarim të teleshikuesit se fundi i fundit organit gjithë të tjerët është edhe. Si ishte pyetja e parë? Ndryshimi midis dy llojeve të orgazmës te gruaja. Atëre ju duhet dini këtë gjë. Seksi e para, seksi është nevojë biologjike, pikë. Dhe seksi tregon të qenurit njëri, të qenurit aktiv, të qenurit njëri. Dhe seksi nuk është vetëm, është një pjesë e jetës. Nuk është seksi më gjë më kryesore e jetës. Sepse pa seks mund të jetosh dhe pa buks mund të jetosh pa ushqim. Unë për shembull e kam qef seksin, po me thënë drejtën, në i herë tani kam shumë qef dushin njës me ujtë nëzetë sa seksin. Por, seksi ka një gjë. Ajo që duhet të them është pëlqimi, është ideja, është afrimi, është marrëdhënia, është miqësia. Nuk duhet me askënd të detyrohet seksi. Dhe nuk duhet seksi të bëhet me detyrim, dhe nuk duhet seksi të bëhet pa një marrëdhënie dhe pa një pëlqim. Pra, pëlqimi është i pari që bën seksin. Në seks futet jo vetëm marrëdhënia vaginale. Unë për shembull si mjek quaj marrëdhënie vaginale e quaj normale. Penetrimin e penisit në vaginë e quaj normale. Ndërsa për qafimet, puthjet, për këdheljet janë pjesë e seksit. Janë, domethënë, afrimiteti. Ajo që më thatë ju është kjo, seksi ka disa faza. Faze parë është afrimiteti, është miqësia, është lidhja, është pëlqimi. Pastaj vjen faza eksitacionit. Faza eksitacionit vjen nga fërkimi, vjen nga puthja, nga fërkimi. Për shembull, këtu ka zona eretike, zona e veshit, po ta vësh faqen këtu, edhe ti frysh nga dalë, ose frutru, ose ta rëskën zonat eretike, që fillon? Fillon, vasodilatacioni, skuqet. Filon pulsi, pam, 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 filon frema, dhe gjitha këto bëjnë, dhe që këto grata, në këtë moment, duhet pa tjetër nga mashkulli. Mashkulli ç'është? Mashkulli është një gjë që është shumë kërkus, që është shumë e papritur, por që shpesh është paftë. Është paftë. Për shumë, ka rase që meshkullit. Mos është kjo ndoshta që nuk i dinë. Jo, e po, është pa papa. Për shumë, mashkulli ka një ereksion, sa ta konë vaginë, prompt ejakulacion me fund. 25 minuta, do gjumë. Iku, mërë fund. Atere, seksi kërkon dhe mashkulli duhet tjetë dirigent. Ke parë në orkestrë ti, ku e ka pikën orkestra, të dobëtë, atje ka shkopin e. Dhe mashkulli duhet tjetë dirigent. Dhe duhet të njetë seksi. Dhe kjo është shumë e domosdoshme të njetë. Faza e parë është faza e afrimitetit, e pëlqimit, faza e dytë është aktivacion. Nuk ka marrëdhënie seksuale sa hynë në shtëpi me gjithë çizme të bësh seks. Sepse seksi është traumatik, sepse gruaja do pa tjetër 10 minutë. Në këtë 10 minutë, tërë sistemi hormonal bën lagjen e vaginës.
Vagina është një organ i përkryer, artë, dhe është si punë e fizharmonikës, ka pala, dhe nuk do të di për madhësin e mashkullit se ku është e kësë është. Ajo hapet, zgjerohet, dhe i jep ekstazën, i jep kënaqësinë e seksit. Tani, një qëndër e hiper seksuale, e hiper sistemit sistem nervor shumë të rritur dhe të delikat dhe të ndjeshëm është klitorisi. Klitorisi është një organ i cili është seksual dhe në vizita vaginale ku do që bëndës duhet të preket, absolutisht, është e ndaluar dhe aji është epiqëndra e ndjeshëmërisë seksuale. Aji në gjanë paka shumë e penisin, sepse aji ka një kokë të vogë që danë klitoris dhe ka ereksion e vetë. Dhe në momentin kur vjen momenti për të bërë marrëdhënie seksuale, labjet fryen, klitoris fryen dhe bëhet gati. Po e një ta gjë ndodhe të burri. E, fikim. Të ndimojon, doktor? Po kjo gjë dhe këburri. Dhe burri, në këtë kohë, ka ndjenjen e marrëdhënieve seksuale. Dhe gjatë kësaj kohë, vjen ajo që thatë ju orgazma. Kur vjen orgazma? Orgazma vjen në i moment të caktuar, kur përputhen të dy çifti dhe mirë është normale, që e derdhja e spermës të bëhet në momentin e orgazmës, në momentin e kënaqësi seksuale. Sepse ka raste në kohën e diktaturës, nga frika se po bën shumë kalamaj, nga frika se po bëhet shatzane edhe kush e heqe si se i dot, në momenti që vinte orgazma, a i të rriqej. Dhe qarë do të vagina pësonte një vazokonstriksion, sepse nuk shkonte sperma në forniks ku duhej. Kështu që është e domosdoshme. Dhe derdhja e spermës ka kënaqësinë e vetë, ka dhe anën tjetër madhore të riprodhimit, pastaj që është spermatozoidi. Pra, në një farë mënyrë ka nevojë edhe tek meshkujt të mësojnë ca më shumë. Patjetër. Kështu që mashkulli duhet ta edukojë veten e vet që të jetë kujdesin, po. Mashkulli duhet të jetë rezistent, sepse ka një gjë. Femra e ka orgazmin shumë të vonshëm dhe mashkulli merr fund për 3 minuta. Mashkulli do të qëndroj me një ereksion të fort, në mënyrë që të kënaqë bashkë, ta qoj femrën në parajzë dhe ta mbaj 7 minuta. Me këtë ta mbyllim të shkojmë në publikë? Edhe një minutë. Edhe një minutë, mirë. Dhe orgazma, si është kënaqësia? Kënaqësia vjen nga muskujt e perineumit. Meshkujt, këtë testet e tyre, ka një muskull që e kremaster. A i kremaster i bën pam dhe hedhë spermën lartë. Mirë po, te cajën njëherë, dyherë, treherë. Treherë, a që shkrazja. Mirë është që ta bëjë nëntëherë. Dhe kjo, sepse ka femra që thotë, mbaroj, a thotë, dua prapë, pa i s'ka fëqimë dhe mbetet. E, kuptohë. Pa ka dhe një tjetër e fundit, që ka shumë femra dhe unë kam vizetuar, që kanë lindur fëmi dhe që s'ka djerë orgazm kur. Dhe kjo ka të bëjë me prekjen e klitorisit. Kur klitoris e anatomikisht është pak më lartë dhe nuk të konë, ose anë tjetër është që flitet, është një pikë shumë rëndësishme në vagjit, që quhet pika G. Ajo pika G është sekret se ku do të gjesh, po e mund do të gjesh. E, po ajo si kur është teori që nuk është gjendur... Jo, gjinde, da. Ajo është... Nuk gjehet kur kjo pikë. Ajo për shembull është pika ku është pika aktuale. Po pse është kaq... Nuk e pise e i të sari, që nuk gjëndet kur. Gratë ndryshme kanë pozicionet ndryshme, kanë formë ndryshme. Në një të tretën e jashtme të vaginës, vagina është e formuar anatomikisht, që në tretën e jashtme të vaginës janë të receptorët e kënajsis, që japin orgazmë. Orgazma vjen për pas sekundë dhe të shonë, pasaj vjen të faze pushimit. Atere, ka afrimitetin, përqimin, eksitacionin, orgazmë dhe gjumin. Edhe gjumin e fond, po, sigurisht. Dhe një, pyetja e fundit që kam, sa i përket pyetjeve që ne kemi përgatitur, është edhe ajo
që ju ceka pak më përpar me masturbimin e gruas. Nuk e di, a e keni ndeshur ndoshta edhe me pacientët tuaj apo diçka që praktikohet apo atëre masturbimi? Po, po. Dhe sa efekt ka? Çfarë? Atëre masturbim do të bësh seks me vete. Mos pyesish për tjerë, nuk ke nevojë për tjerë, bën seks vet. Në pubertet, puberteti është zhvillimi biologjik i meshkujve dhe i femrave në kuptimin seksual. Kanë menarket, kanë zhvillimin e gjoksit, kanë zhvillimin e pilozitetit, dhe kur mbushin 13, 14, 15 vjeç, atëherë që fillon dhe adoleshenca, atëherë ndajnë shenjat sekondare seksuale. Ai djali dallohet shumë mirë nga një femër, femra dallohet shumë mirë. Dhe në këtë kohë, linë ndjenja dhe kërkesa për seks. Meshkujt, për shembull, bëjnë masturbim. Masturbim, ne në kone e në verit thoshim tiran durus. Jo, atere, kë masturbim, ose ka dhe anë tjetër që në moshën 12 vjeç, në analizë dhe urinës, është gjetur sperma. Në 12 vjeç. Dhe me thënë, ejakulacioni i spermës niset. Instinkti seksit është biologjik. Dhe tek fmi dhe tek femrat. Tani, masturbimi nuk është i dëmshëm, sparje. Nuk sjell pasoja, nuk është i dëmshëm për trupin. Masturbimi bëhet, femrat e bëjnë në klitoris dhe mund të arrijnë kënaqësinë seksuale, kuptohet? Ne ka dhe, që është edhe homoseksualizmi, edhe ai futet ke seksi. Por, në kuptimin e masturbimit që është privat, është intim, ai arrin kënaqësinë seksuale në mënyrë jo reale, jo të plot, do më thënë sepse nuk është me partnerin, është vetë. Dhe quhet një kënaqësi seksuale e vetë. Gruas duhet të ndale, mund të kjo duhet ndale. Po, e të gruaja, gruaja. E gruaja vetë, normalisht. Ka gra që bëjnë masturbim. Kjo është e qartë. Dhe nuk ka nevoj të shkojnë të bëjnë marrëdhënie seksuale me partnerët. Dhe normalisht është e thjesht edhe gjatë menopauzës, besoj. Menopauza nuk ndodhë shumë kjo, për faktin sepse në menopauzë bie dëshira për seks. Kuptova, kështu që nuk shkon drita. Ka dhimje, ka shqetësime, nuk shkon. Dhe gratë kanë tjetër gjë, kanë një natyrë tjetër. Nga natyra vetë, gruaja është jo shumë tërhejse. E thashë në fillim. E kuptoj. Gruaja nuk është kërkuse. E kuptova. Por gjithmonë e aftë. Meshkujt që janë shumë kërkus, ka natyrën e vetë, janë, e ke parti në film në gjungur, si vete Luani, Luanesh, sa e o rrish tira, a i dhe vërdadër, 20 herë, pas taj kurim bëshet me një asaj, e lë. Dukë të di? Dukë të di që femra nuk e ka të instinktin e, femra të kanë në orgazm, ka femra, dihet, që i kanë orgazma të shpeshta, 5 herë, 6 herë, 7 herë. Ka dhe tjera që zdoan të adinë. Mirë, doktor. Do të ndërpresim këtu, në këto moment bisedën thjesht për publicitet, ama kur të kthehemi, është rada juaj për të bërë pyetje, do ju presim për mes telefonatave, publicitet. Dhe tani kemi lënë besoj kohë mjaftueshëm për të gjithë ju që të bëni pyetjet tuaja, uroj të kemi ndonjë pyetje interesante, ndryshe ndoshta ndonjë gjë që mund të ketë mbetur edhe nga ato që ne kishim programuar në lidhje me temën. Doktor Shkëlqimi, mirëpret të gjithë juve që doni të bëni pyetje për të. Pa me rak sa i përket emrit, sepse e di që është një temë disi delikate dhe nuk doni që të flisni. Ne asnjëherë nuk ju pyesim për emrin kur bëni telefonata për doktorët që ne kemi në studio, kështu që ndihuni rehat. 069-500-505 është numri telefonit, presim telefonatat tuaja, doktor, sot çfarë nuk na se? Ja, ta dëgjojmë pyetjen e parë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Unë doja, faleminderit, doja të pyetja për mamën time. Është 55 vjeç dhe mendoj se kalon menopauzë dhe ka probleme me osteoporozën. Ka dhimbje të syçeve, të vishtave. Po, edhe unë ju përshëndes juve, një nga parametrat shumë të rëndësishme të menopauzës është edhe osteoporoza, cilën sot neve nuk e trajtuam dot, por duhet ju them që është një problem shumë i rëndësishëm dhe shumë delikat
dhe që duhet të ndiqet dhe hapi parë për të ndjekur atë është duhet të bëj një ekzaminim ginekologjik mirësh të një mjek dhe të bëj pa tjetër ekzaminimet e vitaminës në gjak e si është vitamina D, sepse vitamina D është e vetëmja vitamin që konsiderohet dhe hormon dhe që thith kalciumin nga jashtë dhe e thith dhe e vendos në kockë. Zakonisht në këtë moshë, kockat hollohen dhe quhen osteopenike dhe janë të shumë të rrezikshme për të thyer, për të psuar fraktura. Kështu që do një kujdes shumë të veçantë. E para dhe e dyta, sipas mundësisë bëni edhe një analizë tjetër që quhet densonometria, densiteti i kockës. Dhe kjo ka të bëjë shumë për të parë forcinë e kockës. Me këto dy parametra mund të marrë një mjekim, ju lutem, bimor për të rregulluar menopauzën. Është krejt e riparueshme. Duhet vetëm të interesoheni, të mos lihet mbas dorë dhe të jetë në ndjekje në dinamik lidhur me problemin e vitaminës D dhe të densinometrisë. Mirë. Dhe se e mori përgjigjen telefonuese, do të shkojmë tek telefonata tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët zonj. Cila është pyetja juaj? Pyetja juaj. Faleminderit. Të lutem vetëm mbaje mirë telefonin se të dëgjojmë me pak zhurmë. Faleminderit. Po. Ah, ju falenderoj, faleminderit. Ishte thjesht një vlerësim nga zonja, ju falenderoj shumë që e shihni me pozitivitet edhe trajtimin e një teme të tillë që mund të ketë nga ata që e shohin pak tabu. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Cila është pyetja juaj? Unë desha me bëj një pyetje. Po. Po, jam në menopauzë, jam 52 vjeçë. Mhm. Edhe po kam një, bërë një qik doktorin, kam një qregullim, më vinë ato, ka 4 muaj së më kishin ardhur edhe më vinë ta një qdo një javë, më ikin e më vinë. Përshëndetje dhe juve. Atere, juve jeni 52 vjeqë. Po. Dhe cikli, sa ko ka që është qregulluar? Sa ko ka që është qregulluar? Cikli ka 5 muaj nuk më erdhën, pasaj më fizuan, më nejte 20 ditë më vinin si... Po, atere... Cikli ka 2 fore. Regullume ka 20 ditë. Po. Atere, ajo që duhet t'ju themë është kjo. Nëse cikli juaj menstrual është 2 herë në muaj, ose zgjatë shumë, vjen dhe zgjatë shumë, ose keni shqetësime të mëdha gjatë ciklit, është e domosdoshme që të bëni një konsult me ginekologun, sepse juve keni hyrë në fazën e perimenopauzës, e cila është shumë e dhimbshme, është shumë shqetësuese, mund të ketë edhe fenomene të afsheve të nxehta, të dhimbjes së kokës, të fryrjes së barkut, të pagjumësisë, të ankthit, të stresit. Dhe për të gjitha këto duhet të merrni një ekip. Por ajo që... Por ajo që... Vetëm një gjë të lutem. Ato më vinë pika si të shklarat e mishit. Atëre të lutem, juve duhet vini pa tjetër në një vizitë ginekologjike për të parë qafën e mitrës, dhe shëndetin e qafës mitrës. Nga del dhe pse del hemoragjia në këtë formë, sepse duhet pa tjetër të shikohet, sepse humbis një gjak. Okay. Një kontrol, një kontrol. Edhe e dyta mund të bësh dhe një analizë që tregon që je në perimenopauzë. Analizë për të vërtetuar që është në perimenopauzë? Okay. Shohim nëse kemi mundësi të bëjmë një telefonat, presim një telefonat të fundit, nuk e di si jemi me kohën. E kemi një telefonat, urojt kemi kohë mjaftueshëm. Përshëndetje? Po, përshëndetje. Më thoni për pyetjen që keni ju lutem? Atëherë, jam 30 vjeçë. Po. Edhe kam shumë çrregullime të ciklit menstrual. Kam 5 vjet që vuaj nga përshqetësime dhe duhet të pij vetëm ilaçe që të kem cikli menstrual. Mund ta sqarosh pak doktorin, pra çfarë do të thot për ty çrregullim, sa herë në vit ndodh? Nuk kam cikël, po nuk piva ilaçe, po nuk piva, shumë herë kam pirë kontraceptiv, më ka dhënë doktorët, pasi pi ato mund të më vi cikli. Atëre, këshilla ime është kjo. Më thoni, sa ka qenë koha më e gjatë që nuk ju ka munguar cikli? Një vit. Atëre, wow. Juve nuk duhet të merrni asnjë mjekim,
asnjë sidomos kontraceptiv, absolutisht jo, dhe duhet të bëni një vizit pa tjetër, sepse juve keni një problem me funksionin e vezores dhe kjo do të thotë që në vezore janë ngumulluar të gjitha vezët, nuk dalin jashtë dhe nuk ka pa ovulacion, nuk ka menstruacion. Kështu që unë mendoj dhe është e domosdoshme, një muaj dhe në tre muaj është urgent, jo më të rish një vit pa u vënë diagnoza. Këshilla ime është, duhet të bësh një konsult me ginekologun, të bëhen të tëra ekzaminimet ginekologjike dhe testi hormonal i funksionit vezores dhe sa më shpejt të riabilitohesh, të kesh ciklin normal sepse është shumë e re. Shumë e re, 30 vjeç edhe 5 vite, pra i thon 25 vjeç që ka filluar ky shqetësim. Mirë, uroj të kesh marrë një orientim me telefonatën. Kam kohë për tjetër telefonues, si lutem më konfirmoni, kam, atëherë le të presim edhe një tjetër telefonat. Çojmë cila do të jetë pyetja juaj për doktorin. Përshëndetje. Alo. Mirë se erdhe. Cila është pyetja që keni për doktorin? Kam pyetje, unë jam 62 vjeçë. Po. Edhe kam çto nxehtësinë si më dje. Afshet. E afshet shumë. Po i kam 10 vite si më kanë lënë ato, edhe prap vazhdoi. Afshet vazhdojnë. Atëre, juve do vini të vizitoni që të të heqim të gjitha afshet dhe të jesh normal, të mos vuash më. Ka një formë, edhe pse ka zgjatur kështu. Të gjitha janë të mjekushme. Vetëm do të shkosh të interesohesh ke doktor jot dhe të gjesh mjekimin dhe të qetësohesh dhe të mos vuash. Sepse është shumë e vuashme, është shumë e vuashme. Afshet janë shumë të nxehta, janë djers natën, ka pagjumësi, ke dhimbje koke, ke ankth, ke stres dhe nuk je në gjendje për të krijuar ditën tënde të mbar. Nuk je në gjendje. Kështu që Me një herë duhet të marrësh maskat, të mos e lejosh veten që të qëndrosh gjatë në këtë gjendje. Mirë, pak a shumë, sepse jemi në fund, kjo ishte telefonata e fundit, edhe me interes në fakt besoj mund tjetë për shumë zonja kjo pjesa e afsheve, një nga shqetësimet më të dukshme madje. Dhe këtë gjitha korrigjohen me një herë, të gjitha korrigjohen me estrogen bimor. Me estrogen bimor. 120 kapsula, një në ditë ose një në mjesin dartë, qetësohet gjumi, qetësohen afshet, qetësohet gjendja e përgjithshme rrin aktivitet. E kuptova. Mirë doktor, faleminderit shumë. Shumë faleminderit nga juve. Faleminderit që e ndam ditën bashkë dhe gjitha këto informacione. Përshëndetemi këtu Albana. Përshëndetemi, atëherë takohemi përsëri nesër. Ditë të mbarë të gjithëve. Faleminderit që na ndoqët.